e tha dhe kryeministri i Ramës-ut, është dikon e 400 milion euro. Aja që ne e marim me shqetësim, është që ka ndoshta shumë ide dhe ka shumë projekte edhe të vetë sektorit privat dhe në kretë këtë fazë, sidomos në këto 2 muaj e fundit, po thuj se nuk ka asë një konsult me sektorin privat, se çka mund të bëhet diçka, se nuk e besoj që nuk kemi qenë të ftuar asë në Shqipëri, edhe psa që ka pas një grup të bizneseve në mënyrë individuale, që i ka ftu qeveria dhe mendoj që është gabim, përshka këse ka organizatat që... Qeveria e Kosovës po, thoni që i ka ftu individualisht bizneset kosovare? Po, dhe që është paka anomali, është dhe absurditet, përshka këse duhet ftuhen bizneset realisht organizatat ombrell, cilat i përfaqësojnë bizneset dhe e ruaj një farë lloj balanci. Unë nuk e kontestoj pjesëmarrjen aty në bizneset, kanë qenë biznese shumë të mira. Në fakt, po, nuk është mënyrë kjo e duhun se si funksionojnë vendet tjera, po ne i përshojmë tash për shkakun të këto takimet e Ballkanit hapun, janë odat ekonomike dhe janë kryeministrat. Dhe ka një arsye për këtë. Për shkak se gjithë ato marrëveshje që po bëhen aty, kanë për synim me lecu qarkullimin e madhrave të njerëzve, të shërbimeve, të kapitalit, dhe nuk mund t'i bësh marrëveshjet praktike të zbatushme nëse nuk e përfshin përfituesin e drejtë për drejtë të tyne. Dhe në këtë rast përfitues janë sektori privat.